Hec, hec, në shpi, po kur jashtë nuk del. Hec, hec në për shpi, po kur jashtë del. Gjyshi. Kush nuk të nalet ty të të hec? Shkodran. Përshëndetje. Ju jeni? Shkodrani. Shkodran, qysh të kam? Mirë, super, qysh po më sheh. Shkodran. Jam çu me energji të mirë. Seriozisht? Po, super. Ah, je çu do me. Po. Shkodran, shka bash ku të çohet me energji të keqe? Allah, u çuna me energji të keqe, qysh s'rrihet, kitë bajat, kitë duket që të E kam ku faj. çohet mirë? Mirë, je free, vlla, Ku vetë. çohet Shkodran i mirë, çka bëhet? Po që ka mu bo, së që bo nëse në modë, thjesht si shpirt i lirë dhe ecë. Ta zemrën, ngam, shpirt i lirë dhe hec. E unë bashkë me hec e kam pyetjen. Okej. Hec, hec, në shpi, po kur jashtë nuk del. Hec, hec në për shpi, po kur jashtë del. Gjyshi. Jo, gjyshi ka marak me të na bërë, gjyshin e qenë atë doktori, ja, ai nuk shkon, Ecë. ai hec, s'nalet në shpi. Kush nuk të nalet ty të të hec? Shkodran, ka ne ki mrena që hec, edhe ti e ki? Po, ne ecë, ecë. Jo, ti e ki ata, në shpi, edhe hec, hec nuk nalet. Po. Nalet najherë, bëhi marak keq shpia pse o nal, prapë e neshni apet hec. Po më duket Marroki ura. Bravo! Seriozisht? E, po vallahi. Po ta krej, po tak, tik, tak. Po dhe tik tak, desh tik tak, desh tik tik tik. E, Shkodran, po ta bëj një pyetje. Hajde. Unë e disa që ti e din. Besom, si të komunale, kom di që ti e din që të pyetje. Shkodran, çka ban? Rak tak, rike tak, na te dit ajo s'pushon. Rak tak, tike tak, na te dit ajo s'pushon. Veç është ban? A, Mashina emve. Jo. Me bëj mu nalë që ajo kitë kajna. A, me bo më nalë. Kajna? Vajle jesti? Qy? Jo. Aty kajnë me bia, kajnë me gra, me fëmi, me ketë kajna mu nalë që ajo sen. Ja, që të A thove ora ma herët, Po, unë e dita që ti je shumë inteligent edhe e din. E kush ban rak tak, tike tak, ajo s'nalet pa pushim. Me Po, be mirë, mu nalë mirë. kajna ketë. Kojna krejt. Ke kajna, kajna, jo, valla, nga shka po të thëm, para një 3 dite, ju kish nal gjyshës një shok i tem, krejt kanë kajt ato, na s'kajtëm se s'na vdhimt, po diqysh o mërzitëm. Yes, ja kam i din, s'kum marrë. Unë ta kallzova gati. Po me thonë tash, me thonë ora apet. Jo, sa ora? Ja, jo, e këshë shmi orën edhe sa minuta po kryhet, po pa ti hapë. So kryke, Shkodran, ketë kajshin bijat. Oh, oh. Allah, jo, tash që do s'po marrë. Zemra, bre! O Shkodran, e që shkon njeri për vajlez? Kojnë, vëllai, kojnë, kojnë, unë alë vajlist, e, Fëminja. Po, fëminja. S'po kena shka me Po lojë. jo fëmija, po mas me bo mi po të mëdhaj që ditësh. He, Shkodran, mos ta kena bëna një intervistë në herët? Po. E ke pas mjekrën më të madhe. Pak më të madhe, E pas ke normalisht. shportu. Më varet, të pun ka herë më të madhe, ndrejt që stil, ka herë loma të vogël. Ah, ti sa herë dush e rritë edhe e zvogëlën, a? Po, E, kur e rri Shkodrani? po. Se ti. E, kur e zvogëlën Shkodrani? Se di, më varet, më varet, më varet për sezonës. Ah, ti e ki me sezon? Hajt, Shkodran, për vitin e ri, a e ke pas të madhe a të vogël? Ja, mjekrën e pos në pak a shumë një mesatare. Mesatar. E verës, a e ma të madhe a të vogël? Jo, se di, më varet krejt. Po Nuk që- Ja kam idenë. Ta zemrën, për mjekën e kam fjalën, o Shkodran. Qysh? Ti do ta shkon. I kena pa planin. E ju të dashur dhe mi, rrini me neve sepse gjanat e mira i sillëm veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.